i vetmi popull që krejt ta ka mërmon ato e unë e ti, kur njët si shumë martu pa i rajt gratë të una. Një popull që femna s'ta hanë pa e rajt, pa e pas rajt i femna më thë ka me cunë pares, tani që janonën a që dejnë komaran ajo punë e modha, bubdan, po kryesore e ke rajt, një popull që familjen e kryon bibozën e ranës. Qa kjo burte me thonë, një popull ku bojnë luft me shku në ranë, femna mu bojnë virgjine, se moshkulli që e përdhunën pelën, magaricën, dhinë, kur të martohet, dhëtë mi kalëzu ma hollës që femna i ka dollë virgjine.